Mesajet e lëshuara nga të dy palët. Sot do të mundohemi t'i zbërthejmë pagës më shumë dhe në lidhje të drejtë për drejtë tani kemi Zotin Demushasha, drejtori Institutit EPIC, me cilin do të flasim për këto mesaje që janë dhënë qoftë nga pala serbe apo edhe nga pala kosovare që ka lëshuar një komunikat shtypi. Përshëndetje Zoti Shasha. Përshëndetje Mimoza. Po, atër nga takimi djeshëm nuk është se pa mdo një rezultat konkret, paka shumë e kuptuam se qëfar kanë paracitur palët si kërkesat e tyre, por jo dhe shumë detaje. Ju, ku është një dialogu në qëfar pike të zhvillimit në këtë fazë të re, letë themi? Po, nga jo që ka kena po deri me tani nga takimi djeshëm, i liderve mund konkludojmë 4 gjëra. Pra e para, ka një koordinim plot, më më themi, ja, me një lirit madhe, që ka një koordinim plot mes qeveris me partner të ndërkombëtar. Dhe Kosova po vlerësohet si palë konstruktive në dialog. Pra, që nga aksionin veri, me 31 korek, dhe atë mbrëmje, kur ambasadori Hovenier doli dhe tha se Shëban bështet plëtsisht, mendimin institucionet Kosovës, e deri të zhvillimet e djeshme, ne po shofim që qëndrimet e Kosovës janë në sinkron me qëndrimin e lartë. Pra kjo është e para, kjo konfirmua edhe gjatë takimit të djeshëm. E dyta, sa i përket takimet djeshme në Bruxelles, neve po një kodim të madh diplomatik me Shëbos, BE-s dhe NATO-s. Pra fillimisht NATO-ja ishte ajo që ftoi Kurtin dhe Vučić, takim me sekretarin e përgjithshëm, me qartë sekretari nënvizoi disa herë, fuqishëm nënvizoi se NATO-ja nuk do të hezitojë në hyrje rast çfarë do destabilizimi. Jo vetëm aq, por nënvizoi se do të mbaj përgjegjes për çfarë do destabilizimi zyrtar në Beograd dhe në Prishtinë, dhe jo serb në veri. Dhe ky është një ndryshim i vogël qëndrimi tek NATO-ja, ku përgjegjësinë e vendos qartë azi në Beograd në rast të ndonjë destabilizimi. Po ashtu pam një koordinim, si që thatë ju në kronik, në mes shtetit të bashkuarat Amerikës dhe BE-s, dhe gjithë kjo nga angazhim diplomatik, po shohim që po jap rezultate. Tani, përkundër se djep, palët nuk kanë arritur marveshje për targa dhe letër njoftimit, apo rrugën për para drejt marveshjes gjithë përfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve, si do të qoftë, ata vendosën vazhdojnë qëndrimin në Bruxelles, dhe kjo na lejon të kuptojnë që dialogu ka qenë produktiv dhe jemi afër arritjes marveshjes në mes palëve. Këto mund të kuptojmë edhe nga raportimet e vetë zyrtarëve të BE-s, cilë vlerësuan se takimi i djeshëm ishte takim produktiv, dhe takimi cili ndoshta ma produktiv që nga koha kur janë kanë nisur takon kryeministri Kurti dhe prezidenti Vučić. Në fund e katërta, përderisa jam unë optimist për arritjen e marrëveshjes për targa dhe letër njoftimet, unë vazhdoj mes skeptik për përkushtimin e prezidentit Vučić për arritjen e marrëveshjes finale për normalizimin e marrëdhënieve. Mendoj se në sfondin e luftës në Ukrainë, prezidenti Vučić do të synoj të shty arritjen e çfarë do marrëveshje përfundimtare, duke shpresuar se zgjatja e luftës në Ukrainë do të përçojë komunitetin perëndimor, do të vendos aliatin e Serbisë respektivisht Rusinë në një pozitë më të favorshme, gjë që pastaj do të krijojë rrethona më të bollëshme ndërkombëtare, të cilat do të lejojnë një zgjidhje më të mirë për shtetin serb. Dhe kjo nga ana tjetër është pikërisht arsyeja pse institucionet e Kosovës janë duke vepruar drejt, duke alokuar gjithë vëmendjen e tyre politike në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve. Të kthehemi tek takimi i sekretarit të NATO-s me palët para se të filloj takimi i Brukselit. Çfarë ju thot juve ky fakt? Porosia që NATO i dërgoi Serbisë nënkupton se me datën 1 shtator KFOR-i mund të kujdeset për rendin e veri në mënyrë që të implementohet reciprociteti në letër njoftime, ashtu si që ka vendosur qeveria? Po, pra, sekretari përgjithshëm takoi kryeministin Kurti dhe kryeministin dhe prezidentin Vučić. Pra, takimi me kryeministin Kurti nuk jeli aq interesant. Shumë më interesant ke konferenca për shtypa e prezidentit Vučić dhe sekretarit përgjithshëm Stoltenberg. Pse? Sepse u vret në konferencë një ftohje, pra u vret një raport i ftohtë në mes prezidentit Vučić dhe sekretarit përgjithshëm. E dyta, sekretarit përgjithshëm nënvizoi disa herë, pra u duk që është taksi edhe e tepërt, nënvizoi disa herë se KFOR-i ka trupat ushtarake të bëllshme
me prezente në Kosovë dhe dhe NATO e ushtekarshme të alokoj trupat shtes apo sill mjet të tjera luftarake në rast çfarë do destabilizimi dhe nuk do të hezitoj të bëj një gjë të tillë. Dhe treta nënvizoj, siç thash, nënvizoj që nuk do të mbaj NATO-ja, nuk do të mbaj përgjegjës serb lokal në veri. Do mbaj përgjegjës zyrtar në Beograd. Pra kjo ishte një, këto tri elemente të japin një përshtypje se takimi me presidentin Vučić nuk ka qenë një takim i ngrohtë, dhe se takimi ishte organizuar para takimit të dialogut në mënyrë për të nënvizu gatishmërin ushtarake të NATO-s për të mbështet dialogun politik të bashkimit evropian. Pra në këtë sfond takimi mes prezidentit Vučić dhe sekretarit përgjithshëm Stoltenberg ishte një takim ku NATO-ja qartazi sekretarit përgjithshëm, ka bërë qartazi prezidentit Vučić se nuk do të lejoj çfarë do lojrash destabilizimi në veriun e vend. Atë çfarë propozoi Serbia dje ishte që me letën njoftimit të vazhdohet siç ka ndodhur që nga viti 2011. Ndërkohë për targat kërkon që të kthehen targat KS-së në kohën e Unmikut. Kjo përveç se nuk tregon vullnet nga ana e Serbisë për përparim, mund të konsiderohet vend numrim apo edhe regres. Por vetë fakti se këtë qëndrim, vetë fakti se këtë qëndrim e prezantoi drejtori i atë që quhet zyrës për Kosovë në qeveri, Zoti Petković, tregon që kjo nuk është pranuar nga komuniteti, nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe nga bashkimi evropian. Pra një propozim i tillë është i papranueshëm. Dhe rrjedhimisht as prezidenti Vučić nuk ka marrë tagrin që të flasë për atë, po thjesht e ka ignoruar dhe ka delegu tek Petković thjesht si një spin i tyre politik për nevojat e brendshme. Prandaj edhe mund të konkludojmë se qëndrimet e Kosovës sa i përket targave dhe letër mjaftimeve është qëndrimi i cili është koordinuar me kohë, me aliat tonë perëndimor dhe rrjedhimisht dje, siç duket, ka pasur mbështetjen edhe shëndosë dhe bëris. Nga aqë sa po shohim, prisni të ndodhë shpejt një marrëveshje finale, pavarësisht hezitimit të Serbisë dhe insistimit, siç thatë edhe më herët, që të zvaritet sa më shumë për të parë epilogun me Ukrainën, besoni që bashkësia ndërkombëtare kësaj radhe do tjetë më strikte në kuptimin që do të kërkoj rezultate konkrete? Unë, sa do të rjetë marrëveshje është e pamundshme të dim, por çfarë them është se jetojmë për momentin, edhe jemi duke jetu në rrethona më të jashtëzakonshme në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Dhe këto rrethonat e jashtëzakonshme më japin arsye për qenë optimist, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja në sfondin e luftës në Ukrainë janë duke vendosur gjithë vëmendjen e tyre për të mbyllur çfarëdo hapësirash të potenciale destabilizimi cilat Rusia mund t'i kesh përdor. E një nga ato hapësira, pa tjetër është Ballkani Perëndimor. Dhe çështjet e hapura mes Kosovës dhe Serbisë janë element kyç i stabilitetit Ballkanit Perëndimor. Rrjedhimisht, kombinuar këtë me faktin se në Prishtinë dhe në Beograd kemi dy lider cilët gëzojnë mënyrë pa precedent një legitimitet politik i cili do ju lejon të atyre që të marrin bisupet e tyre kompromise që duhet bërë në kuadër marrëveshjes përfundimtare, pra këto dy elemente më japin arsye për qenë optimist se brenda tani çfarë kohe nuk e di, po besoj që brenda pa kohësh do kemi një progres të ndjeshëm kuadër dialogut dhe nëse çdo gjë shkon bar edhe arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Por, siç thash, vazhdoj të jam skeptik për shkak të Serbisë. Sepse nuk ka rritë shoh se cila do të jetë incentiva, cili do jetë përfitimi politik i Serbisë nga arritja e marrëveshjes përfundimtare. Duke lënë anash atë obligimin moral, por duke u fokusuar tek përfitimi politik i prezidentit Vučić, nuk ka rritë të shohë se cili është ai përfitim politik nga cili do ketë përfitime në rast arritjes marrëveshjes. Për Kosovën është e qartë, përfitimet janë bollshme, do na hapet rruga për status vendit kandidat, do na hapet rruga për antarësim NATO, do na hapet rruga për antarësim Këshillit të Evropës, do na hapet rruga eventualisht në antarësim në Kombet e Bashkuara, pra janë shumë përfitime cilat
Kosova qartazi do ketë në rast të ligjes në rejshë instrumentore, për cilat jo në ato që do ketë Serbia, është ma pak e qartë. Pra ndaj unë jëmë skeptik se cilat do tjenë ato incentiva që do e shtynë Serbin që të arri marveshjenë. Po, edhe një pytje për fund, duhet të nashqetsoj diçka fakti që Vučić ka ftuar të djelen në Beograd përfaqësuesit e Serbeve të Kosovës, qoftë ata të partive politike, të partisë politike në fakt listë serbe, apo dhe përfaqësues të institucioneve, përfshirë dhe drejtorët e spitaleve. Çka tregon kjo? Mund të ndodhë ndonjë obstruksion i mundshëm gjatë ditëve në vazhdim, në kuptimin që të nxitet ndonjë trazir eventuale? Jo, kjo është pjesë e zakonshme e cirkut politik që Zoti Vučić orkestron çdo herë në përqëllimet e veta të brendshme. Pra, ju kujtohet, sa herë që Kosova merr ndonjë mos, ai thret Këshillin Nacional Sigurisë, në mënyrë urgjente, për shkak rrethonave të jashtëzakonshme, dhe çdo një muaj, dy muaj ai shpall gjendje lufte, qoftë karshi Kosovës, qoftë karshi vendeve tjera. Pra është pjesë e cirkut politik, cili Zoti Vučić orkestron, në mënyrë që edhe të siguroj legitimitetin e nevojshëm politik për marrjen e vendimeve të cilat do pasojnë. Pra, le të themi, nëse arrijet marrëveshja për targat dhe letër njoftimet, ai ka nevojë që të shifet se ajo nuk ishte marrëveshja personale e tij, por është një marrëveshje e cila gëzon edhe legitimitetin, edhe mbështetjen serbëve lokal për cilat bëhet ajo marrëveshje. Pra, është pjesë e kalkulimeve të brendshme politike dhe asgjë që duhet marrë me ndonjë shqetësim. Mirë, faleminderit shumë për këtë intervistë, zoti Shasha. Faleminderit, juve din barë. Mirë, pafshim. Po, vazhdojmë me lajmet e tjera, ka nisur seanca.